Lulet dielli. Ajo kthen kokën e bukur nga herë, nga i që emrin e veti e dha përmbi emër. Nga dielli kthen kokën e bukur në verë, se e do me gjithë zemër. Emrin tënd ja dhe përmbi emër o diell, ja dhe ta mbaj për jetë. Qerpikët e saj nën të kaltrin qiell, pikojnë vese verdhë mes ditës së qetë. Këta qerpik, ti ja lyen me laps të verdh, ja lyen vetëm në verë, çdo mëngjes nga një çik. Po lapsin e verdh ja fsheh në vjesht, dhe ja ndalon së mjerës çdo kozmetik. Atëherë qerpikët e brisht i bëhen të murrë, pastaj të gështenjë, pastaj të zinjë të thatë. Era mbi ta si në misrishte bën shurë, me ditë e me natë.